Fitorja spektakolare e Kosovës ndaj Sllovakisë nuk ka kaluar pa u shpërblyer. Qeveria e Kosovës ka vendosur të akordojë një shpërblim financiar prej 500.000 eurosh për Dardanët, si vlerësim për suksesin e arritur në play-off. Ministri i Financave dhe Transfereve, Hekuran Murati, bëri të ditur përmes një njoftimi në rrjetet sociale se vendimi do të procedohet shumë shpejt për miratim. Me kërkesë të kryeministrit, vendimin për ndarjen e shpërblimit prej 500.000 euro për fitoren e mbrëmshme të Dardanëve do ta kemi gati për miratim të hënën në mbledhjen e qeverisë, shkroi Murati. Ky vendim vjen pas një premtimi të bërë më herët nga kryeministri Albin Kurti, i cili kishte deklaruar që në nëntor se skuadra do të shpërblehej në rast fitoreje ndaj Sllovakisë. Ndërkohë, fokusin tashmë e ka finalja e madhe. Të martën, Kosova do të përballet me Turqinë në stadiumin Fadil Vokrri, në një ndeshje vendimtare që mund të shkruajë historinë me kualifikimin në Kupën e Botës. Edhe për këtë ndeshje ka shpërblim, pasi kryeministri Kurti ka premtuar 1 milion euro për fitoren ndaj Turqisë, që do të ishte kualifikim historik në Kupën e Botës. Kombëtarja e Kosovës ka fituar me rezultat 4-3 në udhëtim ndaj Sllovakisë, në gjysmë finale të play-offit për kualifikim në Kupën e Botës 2026. Të parët që kaluan në avantazh ishin vendasit që shënuan në minutën e 5 për rezultatin 1-0, falë një goditjeje të saktë me kokë nga qendërmbrojtësi Martin Valjent. Pas golit të pësuar, Kosova filloi disi të këndellej dhe shtoi intensitetin e lojës, me ç'rast kjo iu shpërblye edhe me golin e barazimit. Ishte Veldin Hoxha, i cili në minutën e 20 të takimit realizoi një super gol nga jashtë zonës për rezultatin 1-1. Vendasit patën një mundësi të mirë shënimi në minutën e 36, por fatmirësisht për Kosovën, goditja e Lukas Haraslin u ndal nga shtylla. Sidoqoftë, i njëjti lojtar u tregua i saktë në minutën e 44, kur nga gjuajtja e lirë realizoi për rezultatin 2-1. Me të filluar pjesa e dytë, Kosova barazoi gjithçka në 2-2, falë një shkëputjeje fantastike në ajër nga Fisnik Asllani. Nuk vonoi shumë dhe Dardanët realizuan golin e përmbysjes me anë të Florent Muslijes, i cili në minutën e 59 realizoi një gol spektakolar nga goditja e dënimit për 3-2. Golin që e vulosi fitoren e madhe, Kosova e gjeti në minutën e 71, kur pas një tollovie në zonë, Kreshnik Hajrizi e shfrytëzoi një top të kthyer për ta dërguar në rrjetë për 4-2. Deri në fishkëllimën e fundit të gjyqtarit, Sllovakia ia doli të shënojë edhe një gol tjetër përmes David Strelec për 4-3, por nuk ishte e mjaftueshme për ta evituar eliminimin. Tani më 31 mars, Kosova do të jetë nikoqire e Turqisë në stadiumin Fadil Vokrri, aty ku do të vendoset se cila skuadër do të sigurojë biletën për Kupën e Botës 2026.